hanging them up. Ju paso me kubregom, ju vesam me Qefet Respublikës Serb. Lejna Dina Luba. Jem sur shkruar e këshin, Dina Luba ka da u kado. Pela ima damja, së niksë muam, sa da tjohan deli komnesi e ba. Unë ishë në umani e si a, ty tol me erë ma i cudes, misi të sarsuli. Tari ga muskin lebit, ka gjere bulja rrugur, cakar tullu se queni me gubari kuet nis, në Qefetis, historia. Dhe kanë sa kutrebit, ti ditë kibiris në mgrëli e sulebi, romelit qenë ma, erë ma gata, res, res, sa për qëta imperi ishe më dhe në bashkë. Sa kartu dhe qehet, suaks, beuri sa erto, beuri guaks, ka saksa nebeli, magram, tavaria isrom, një uhe da u lidesi daman greveli, bolshevik uri, zalisa, qenë, kartu le mada, qehet ma, që vëzhe të aram, kohë që gëna që nebina, ta vëzhe suru li aramet, da gëbë nebina e isë. Ako me në të kuarum, sa vështë të arsulis, aqni lebi, sa bolu damar të kebe stuis, sa qërë vahërmat gava analizor, tura sa përkis që mësuelia, që e një, në më valit tau bebi, zim zirë të adim, principe mis davit se va dugunve ve kopa, e të tau is palit demokrati uli, Evropuri sa zgodhe bakuja. Një akëm sur, davës e sko, legendaru, vasëm havës dhe gavit senu, absurdian. Da e së neba, që mes kërë nëfshin, ko teori dara realuris, që më të geneli, në të li kopili. Akëm i nda avë në kide vërtë këvërtë, që ka Urtier të bebi, më vizena të rogë, oci cili sin, qesht ga, pirvel gjithë mëmati urtier të bebi, sa pësur qaj karam, oca të kartu dërgës, da më u kide bërit sakon të ku, gjerë kide u akot ga mësur e ko, sartë të shërësua sfares. Da didi më shumë në bakon, da ti të uli, të e këni stanat dëmës. Dhe sërë dhe ma shëndik, sa kartu dhe qeke qoris, që i dro urtier të bebi, da më kartë, da rëgurës, politik uri, da kulturu, da sebe ekonomik uri, sperosh. Dhe sërë dhe me gubrobis, kide vërti, magalitia e zgunit zjebat, Romeli Čechet is a činnega sa kisam ministrosa, ještu bolivit zalic komit mu zeta. Da, kum suski de vrte, vidi malo ba gada uka do, a mu komit zibis organizor. Vidi malo ba. Thank you very much. This event is organized as one of the events to commemorate the 20 years of Czech-Georgian diplomatic relations. I am very glad that we can present you this exhibition, which was prepared jointly by the Czech Institute for Studies of Totalitarian Regimes and Georgian Archive of Ministry of Interior, an institution which really works excellently and with which Czech counterparts have had very good cooperation. I want to thank Georgian friends for their help. To prepare this exhibition was not easy, but it took really very short time, and all for giving us an opportunity to show this exhibition here. Very frankly, at first I thought that we will show the exhibition in one of the Tbilisi restaurants, namely a restaurant called KGB Still Watching You. But then I realized that it is small to accommodate all of us. So I am very grateful for all collaborators' help. Çeket Republika të Gjungës ძალიან კარგი ურთიერთობა, ეს არის კიდევ ერთი ნათელი დადასტური ვა იმისა, რომ ჩვენ შორის, ორ ქვეყანას შორის არსებობს ძალიან მჭიდრო თანამშრომლობა, ურთიერთ თანამშრომლობა. მე მინდა მადლობა გადავუხადო
პირად ბატონ ელჩს ამ ღონისძიების ორგანიზებაში, ორგანიზებისთვის ასევე მინდა მადლობა გადაუხადო ჩვენი სამინისტროს არქივს, აკადემიას, შემდეგ სამინისტროს აკადემიას, პოლიციის აკადემიას. Da, zogat este cu zălin cărgi istoria. Mucala care s-arunde de ugaviză, stura zime celebi ar sebe obda, ce scoi ca nașii, aseve opilul s-a pus de caușuri scoi ca nepși, maciuri cehetis, cehoslovacia și, drumul de cehoslovacia și. Da, zălin s-a interesat și dar e pașii zogat că tesc, mișeleba, cu un muiț mental bat, iertetim, iruelii disidentis, batumen țințatis, romul Gergidu Toscali, da, este dameni, sabednierut, gada urcăm zălim zime regims, man zălim s-a intereso istoria mocoada, cu un buis minet, tura s-a intereso, ascot istoria cu boda. Proiectul man gai senor ar se boda, ar avizari tavus pe bar se boda, tavus pe situa ar se boda, ar se boda. Coda pe controli, da este coda pe rim, mi-am Zalin a fost arsut. Da, Zalin s-a interesat, mi-i niște nevede, Zalin s-a interesat, s-a interesat, scau se vede, am oameni pe pirata. Magar, cu tu nahau datul, gamu pe nas, cu nahau trom, indros, ascult, disidentevs, ești tu disidentevs, da, gansko e vlad muazron, ia damia nevs, zdevni dnen, mat, ovo ne pehis na vizde, zdevni dnen, igeb dnen, potos, videos, da, șendec, igeb dnen, da, bolo scatez gamu baș. Meșe gaf se ne trom, čuen sa ministru și sam cohor, da, mu ești, uzda futi da si, video da foto masal. E sa respi da piri minișne pe misarom, zalian, zalian sud, da, zalian anumaliur, sa am spus că vas na fundat, čuen sa.